Përshëndetje tjetë, nëse këthëm kanalin tim. Unë jam Albiona dhe sot do ju tregoj se çfarë kam çantat e mija. Nuk është vetëm një çantë, janë dy, sepse nuk mund të shkoj me një fëmi vetëm me këta çantë në gjiro. Kush na ju është mama e di se kur bësh me fëmi, du të marrësh gjithë shpinë me vete, jo vetëm një çantë. Nuk e di asun si të gjitha gjerët rinë këtu brenda. Të do ju tregoj të dyja, se janë këto që marrë me vete, nuk është të kam ndryshuar në gjë. E di se këto video t'i bëjnë në YouTube, kështu që thash ta bëj edhe unë. Edhe tani vazhdojmë atë ju tregoj se çfarë kam. Po ju tregoj njëherë se çfarë kam këtu. Kjo është çanta e karrocës që marrim me solen, kështu që varet atje, kështu. Ishte bashkë me karrocën kur e blem. Edhe është edhe shumë e bukur, më pëlqen shumë. Tu ka një xhep, e shtyr ajo vizhina më duket ti thon. Kemi këto, që përdoren kur vritesh. Nuk e di shumë çfarë ka. Ka një mask, mbaj me vete këtu që ta kem rezerv, për çse e harroj. Edhe dy pako me fazoleta. E kaq ka këtu brand. Apo ka një elastik të vogël të soles. Është ashtu siç e mbaj gjithmonë. Gjë e parë është batania, që duhet gjithmonë tani në dimër kur dalim, andaj po kthej mase ze gjumi, edhe më duhet ta marr gjithmonë me vete. Pastaj kemi këtë çantën e vogël këtu, fazoletat, panulina, edhe kremin për ndërrimin. Mbaj gjithmonë këtu, pak të tjenë të ndara në gjëra të tjera. Nuk e di pse, kemi një qadër. Mbaj gjithmonë brenda se sa her dal e harroj. Besoj se peshon për kësa, sa kishe harroj që i kishe këtu brenda. Peshon shumë qanta. Peshoshore, si e thonë, peshon, peshon. Pak të nemi në kësa e mbaj një vend. Pastaj kemi një kuti të vogël me biskotat e gjarët e solës e marrë me vete. Ta që nuk e di që esh, e ka futur sole brenda, unë jo. Letra të lagurat të tjera, kur sole bet pis, nga ngrenë ose më nëndja, për do të tomo shpet e shpet. Pastaj kemi fazoleta të tjera se nuk dalin asë një herë, një lodrën e soles, dresat e soles, baj një bluzë me kratë gjata, hapur për para, ku bëm fresket, një bluzë me kratë gjata, një body me kratë shkurtra që e vesh posh bluzës, edhe një pal streqet të tjishtë. Ku shkem e në event, për shemëll, mund t'i kem dresat me vete. Pastaj, një këshu që quet, është si tip qoqafi vogël, në njëherë me duhet për shemëll, kur ndërroj solin me në event, duhet të shtroj posh që më të bej pis vendi, edhe një peshir të vogël, kam në 10 copë, më duket, i kam lerë të IKEA me 2 euro. Për këto duhen një shumë fare, si të mos kur i jipni për të pirë, duhen gjithmonë, ju shpëtojnë këto, dhe mund t'i lani edhe 90 gradë, pëse janë 100% të këtone, kështu që nuk desin kur. E kaj, së parruam edhe me këta. Kalëm të qanta ime, kështu të ime është një qanta thjeshtë, nuk është në një qanta kush e di se qa, është e vogël. Kam edhe çanta të tjera dhe më të mëdhaja. Po ditët e fundit po marr këta me vete sepse kjo këtu zgjatet, edhe mund ta vend në një krah. Jam shpejt e shpejt ose në supermarket më duhet. Atëre kam normal portafolin, edhe ky portafol është bërë domethënë e shprishur, edhe duhet ta ndërroj, nuk bën mend. Kam këtë këtu, këtë çantën e vogël, edhe brenda ndos gjithë ato gjërat e vogla që mos të kem të shpëndarë në çanta. Kam fazoleta, kam takipirin, përdhimin e kokës ndë i oki. Kam këto, që këto janë qerot, i thonë. Këto vendosen, kur benzet në behar, vendosen të fëmija brenda bluzes, edhe nuk e pizkejnë më shkonjët. Baj me se sove në gjatë beharit e qënjët e parku, edhe pjotan farmacie më tha, me ka se shashe vogën, më si vendos kremën, o gjara se mund të vendos duart në gojë dhe nuk i ban mirë, edhe më këshilloj tim njëja këto. Jam me ngjitë si vendos brenda bluzës edhe nuk e piskoj, në faktikisht nuk e kam piskuar shumë, kështu nuk besoj se funksionoj. Tjetër oki, edhe sepse os mund t'i pik të okit, por në njëherë ma kërkoj në gjiro dhe kam. Gaviskon, kjo është kur t'djek stomaku, plastike për flokët, plastike për flokët e solis, të vogën. Kam dy sirolapsa, kjo është me Shqiprin. Profum, kjo profum është nga Zara, po e shumë i mirë, edhe banë shumë e rëtë mirë dhe vendoset këshu, kur jeni në gjiro për shafu, nuk e një profum, a ben këshu, edhe shumë i mirë. Edhe një kapse,
Kaçki işte këtë brenda. E kjo kaçki işte. Pastaj kemi këtë seskën këtu me syzet. Këto syzet i blema në Azo si i thash, që po ju tregoj. Jan këto syzet këtu. Eko kua. Tani, më thëni të drejten, ju pëlqejnë këto syze. Sepse, unë i bleva dhe gjithë më thëmë, për që janë këto këshu? Por nuk e di, kanë dalë pak këto vintage këshu. Më pëlqejnë që këtu janë pak më të trasha? Nuk e di. Mbaroj këtu. E brendat e, ku kam edhe syzet e dielit, kam edhe syzet e shikimit, nuk shof mirë në larë. Por, ja çfarë ka ndodhur? Nuk e di, gjeti sole një ditë, edhe i thyeu, kështu që unë duhet të vetë. E ti rregulloj, sepse i ka thyer, nuk e di si i ka thyer. Por, unë nuk shikoj në larë, edhe duhet të vesh syze. Janë edhe shumë pis. Kështu do ishin, përse se kishin edhe këta. Nuk e kam të domosdoshme t'i vesh në makinë, por kur jap makinës natën, më duhem se nuk shoh edhe shumë mirë. Kam letrat e lagura gjithmonë. Kur keni fëmijë, letrat e lagura duhet i keni gjithmonë. Ju shpëtojnë. Këto janë ato dezinfektuese, duhen tani gjithmonë. Gjelin e duarve nuk e kam se kam në makinë. Kam një këshu se nuk e di kur ma kam dhënë, janë për janë për të varur çilcat. Kam edhe dy stirolapsa të tjera, unë i kërkoj në përshpi dhe si gjej edhe i kam 4 çan. Gje e çuditshme. Pas kam një mask të bardhë. Tjetër dhe kjo të ta kemi. 1 euro. Tjetër, që kam? Kam 1 centezimi. Në barojmë duke, kam 1 euro tjetër. Ja ku qenka. Beshe se kaj, si nuk kam e, janë në të lapsa që ju të regove, gjerët, nuk kam e nga tjetër. Edhe unë kaj s'kam, nuk do dali shumë e gjatë kjo video, por nuk kam edhe shumë gjera, nuk maj shumë gjera në qanë. Unë shpërë se të këtë pëshirë, unë ju kërkoj të më bëni një subscribe të poshtë, të ndizni zilin që të dini sa herë postoj një video, të më bëni një follow një Instagram, ju lejnë gjithmonë në emrin këtu poshtë edhe në info box, bëni edhe një like, edhe ju presë të video tjetër. Ciao! Till I get up.